Marveshja e Prespës vazhdon të jetë tema kryesore në Greqi. Kryetari kuvendit Nikos Vucis, pas mledhjes së partis në pushtet Syriza, deklaroj se deri në fund të javës ardhshme, Marveshja do të miratohet nga ligjvënësit grek. Edhe pse opozita greke ka kërkuar që pushteti të mos shpejtoj ratifikimin, është në dorën e kryetarit dhe në kryetarit të kuvendit që të vendos nëse Marveshja do shqyrtohet në një apo më shumë komisione dhe në një ose më tepër seanca. Siç njoftojnë mediat greke, ratifikimi ligjërisht mund të kalojë me më pak se 151 vota, pra nevojitet që të ketë shumicë nga deputetët e pranishëm në votim. Megjithatë, qeveria greke tenton të siguroj shumicë absolute. Syriza e kryeministrit Aleksis Tsipras tashmë i ka të siguruar 145 vota të grupit të saj parlamentar, por pritet që të marrë edhe mbështetjen e deputetëve të grekëve të pavarur, të cilët i dolën në krah kryeministrit gjatë votbësimit të qeverisë.